Tek Asamblea Kombëtare e ditës së diel, pati një përshtypje edhe në korridoret gazetareske, të cilët kanë një lexim ndryshe të zhvillimeve politike, se pati një shmangje të atyre që cilësohen si deputetë të vjetër apo xhaketat e vjetra. Sa vërtetësi ka në këtë lexim mediatik, zonja Kuko? Në fakt, kjo nuk është shumë për të lexuar nga sinjalet apo nga korridoret, sepse kjo është diçka të cilën kryeministri e tha në fjalimin e tij. Absolutisht që nuk përdori fjalën xhaketat e vjetra apo deputetët e vjetër, por sepse në fund të ditës të gjithë vlejnë në një forcë politike. Unë jam larg se sot kam komunikuar në fakt me dy nga senatorët e Partisë Socialiste, të cilët nuk angazhohen në parti, por që janë gjithmonë një burim i jashtëzakonshëm i informacionit të historikut të partisë dhe ngjarjeve. Kështu që kryeministri e tha në fjalimin e tij që deputetët, të cilët kanë kaluar më shumë se një mandat dhe në këtë kuptim kanë krijuar një profil të tyre politik, njohje nga publiku dhe një lloj mbështetje, tani do duhet të japin, duhet të marrin mbrapsht të gjithë të reputacion që kanë krijuar nëpërmjet votës së qytetarëve. Pra, nëse realisht je një deputet i konsoliduar me dy ose më shumë mandate, patjetër që do duhet që këto vota ti marrësh me lehtësi, duke patur parasysh që njerëzit kanë shumë vite që shërbehen prej teje si deputet. Ndërkohë që lajmi shumë i mirë ishte futja e emrave të rinj në listat e sigurta të deputetëve, ku patjetër që një pjesë e tyre do të vinë nga platforma Deputeti Që Duam, një pjesë e tyre unë shpresoj shumë të vinë nga akademia politike, nga të rinjt, të cilët do duhet përfaqësojnë edhe votën e të rinjve. Kështu që ishte një mesazh i qartë që Partia Socialiste zhvillohet, ripërtërihet dhe përfaqëson në fund të ditës qytetarët dhe jo thjesht rrotullohet vetes vetë. Dhe në fakt në këtë analizë që janë bërë gjatë këtyre ditëve e kanë vlerësuar si një zgjedhje të zgjuar deri diku dhe finoke të kryeministrit Edi Rama për të vendosur deputetët e vjetër, ata me kontribut, me peshë politike në listat e hapura dhe ata që mund të dalin nga platforma Deputeti Që Duam në listën e sigurt. Megjithatë, a ka rrezik që kjo të kthehet bumerang për Partinë Socialiste, zonja Kuko, po të kemi parasysh që në atë listë do të respektohet dhe barazia e gjinore? Kjo është një zgjedhje e zgjuar, finoke dhe nevojshme në fakt. Bruna, duke patur parasysh që ne kemi një statistikë botërore në fakt, jo vetëm shqiptare, por po të shohësh shifrat në Shqipëri, në rajon, në Europë, në botë, një indiferencë totale nga brezi i të rinjve. Të rinjt nuk janë më të interesuar të merren me politikë, nuk janë të interesuar të votojnë, nuk janë të interesuar të ndjekin personazhe politike, sepse sot ne jetojmë në botën e teknologjisë, ku të gjithë kanë 15 minutën e tyre të famës në mënyrë të përditshme. Ke njerëz të cilët ne i shohim në rrjetet sociale, të cilët janë shumë popullor në njerëz, pra me ndjekës dhe me ndjekjen e agjendës së tyre sesa politikanët. Kështu që e dikton koha që ne të kemi një ndryshim brezash në politikë dhe duam s'duam disa, është një moment në të cilin koha dikton që ky ndryshim do duhet të bërë. Lidhur me pjesën e kthimit bumerang, njerëzit në thelb votojnë Partinë Socialiste. Pra, në qoftë se kemi parasysh sistemin, kemi gjithmonë votën ndaj partisë dhe votën ndaj emrave të përveçshëm, që do thotë që Partia Socialiste është ajo që fiton në thelb në fushën e zgjedhjeve dhe patjetër që emrat e përveçshëm kanë peshën e tyre, rëndësinë e tyre. Është shumë interesante për të parë se si ata, të cilët kanë patur një mandat shumë të gjatë në njerëz, do të marrin votbesimin e tyre, si do konfigurohet lista e mbrojtur e atyre që do të përfshihen për herë të parë në politikë. Unë besoj që është një moment i ri dhe ne do duhet jemi entuziast për atë çka Partia Socialiste është duke bërë në këtë kuptim. Sonja Kuko, ju falenderoj shumë që zhvilluam këtë bisedë së bashku. Kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit.